Përfaqësues të bizneseve të bar kafeve në qytetin e Korçës kanë zgjedhur mediat për të drejtuar një apel bashkisë së qytetit, në kushtet kur deri më tani kërkesat e tyre për lehtësira fiskale për shkak të pandemisë nuk janë marrë parasysh nga bashkia. Ata kërkojnë falje dhe ulje të taksave për periudhat që kanë patur aktivitetin e bllokuar dhe për periudhën që po punojnë nën rregullat dhe protokollet e COVID-19. Heqjen e tarifave vendore në lidhje me periudhën e pezullimit të aktivitetit nga data 10 mars, sipas urdhrave dhe vendimeve të qeverisë, deri në momentin e fillimit të aktivitetit, që ishte data 18 maj, tarifat që na u vënë pas licencimit ton në periudhën korrik, gusht dhe shtator, janë tarifa të njëjtat me vitin e kaluar të vitit 2019, shumë të larta për qytetin e Korçës. Si pasojë e uljes së ndjeshme të fluksit të turistëve dhe mungesës së ndihmës nga bashkia, një pjesë e konsiderueshme e bizneseve bar kafe janë drejt falimentimit, ndërsa kanë shkurtuar ndjeshëm fuqinë punëtore. Kam patur rreth 18 veta të punësuar dhe tani kam vetëm 6 të punësuar. Nuk mundet t'i mbaj pasi, si që thash, bizneset u mbyllën. Tarifa është e lartë. Në këtë kohë, në qovë se do qikoni në pazarin e Korçës, nuk ishte vendet dhe ulleshe, nuk gjeje vendet dhe ulleshe. Të mendo që korik, gusht, shtator nuk ka punë, atëre unë mendo që gjysma e bizneseve të pazarit, si pas logikës ekonomike, të torë, në torë, djetorë, duhet të falimentojnë. Ardhja e vjeshtës dhe më pas dimrit nuk parashikojnë as gjithë të mirë sa i takon këtyre bizneseve, të cilët e kanë të ndaluar të punojnë në ambjente të brendshme.